Shiron të dalë me veshje të zgjedhura nga mamaja e saj. Por këto diskutime në nebi do të marrin fund shumë shpejt. Si fillim, Camila do të kryej një konsult me doktor Julion, ku do të diskutojnë mbi përmasat dhe formën e gjoksit që dëshiron. Më pas, Camila i nënshtrohet operacionit të kryer në klinikën Da Vinci. Shohim në minutat në vijim se si vazhdon historia e saj.